Lejen për në Kosovë morën të hyjnë. Por maunet me madhra sërbe duhet i nështrohen disa kontrolleve të shtuara në kufirin e mërdar. Kjo pasi me këtë mas qeveria Kosovës e zëvendësoj ndalimin e importit e madhrave nga shteti sërb. Edhe në ditën e dytë nga dogana e Kosovës thonë se numri kamioneve me madhra sërbe që hyjnë në Kosovë ishte i vogël. Deri në orët e pasdites të së mërkurës në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë në Mërdare nuk është parë qarkullimi madh i maunave me madhra nga Serbia që hynin për në Kosovë. Por pritja u shtua në mesdit për këta pa kamion që po presnin në radhë. Kjo pasi një aksion simbolik në avërsitë të kufirit në Mërdar ishte paralajmëruar nga Partia Socialdemokrate e Kosovës. Për këtë mobilizuan edhe forcat e rendit. Në ora 13:15 aktivistët e PSD-s arritën në kufi. Këta me vete sollën edhe një pankartë me fotografinë e kryeministrit Albin Kurti. Por këtë fundit nuk lejuan të vendosnin brenda rrethojave të pikës kufitare. Cilit perimete? Po shkon një marionin mre dhe perimetrit jam. Ku jam në zonë kufitare? A jam shtu në zonë kufitare? Se s'pi hek që ta njerë? Pas pak minutash PSD lëshoj pe, me qka pankarta me këtë mbishkrim u vendos vetëm pak metra me poshtë. Qëllimin e aksionit të tregoj kryetarja këshillit drejtues të PSD-s, Donjeta Demolli. Veprimet e Kurtit janë të ngutshme për të kthyshme. Janë të ngutshme, kur i duhen ati për pushtetin e ti personal, kur i duhen ati për të mobilizuar vota, kur të ka në mend shkurtin dhe zgjedhjet, ndërsa ndrohen saher që kërsnohet nga jashtë për shmangje nga proceset e rëndësishme, si që është procesi i Berlinit. Si pas Demollit, Kosova po dhiqet nga një politik pa princip, pa koherencë dhe të pandershme. Aksioni simbolik përfundoi qetë, brenda pak minutash. E pas ti u lejuan të futen në Kosovë edhe kamionet me madhra serbe.